Sekretarja e përgjithshme e Këshillit për Bashkëpunim Rajonal, Majlinda Bregu, po zhvillon një vizitë dyditore në Maqedoninë e Veriut, në të cilën është takuar me zyrtarët e lartë të vendit. Pas takimit me ministrin e jashtëm Bujar Osmani, Bregu përcolli mesazhin se Maqedonia e Veriut do të ketë gjithmonë një partner në rrugëtimin e saj euroatlantik. Jam e kënaqur edhe sepse shoh se mbas zgjedhjeve të zhvilluara, tashmë qeveria e kryeministrit Zaev ja dori që të ketë një grupim njerëzish dhe një qeveri gjithëpërfshirëse dhe multietnike dhe besoj që pavarësisht se pozicioni im është tërësisht neutral, më duhet ndjehem dy herë mirë edhe si shqiptare. Kur flasim për bashkëpunim, ne nuk flasim vetëm për takimin e njerëzve me njëri tjetrin apo për lidhjet familjare, por flasim kryesisht për të thelluar marrëdhëniet e bashkëpunimit ekonomik. Jam e bindur që në korat dhe sfidat që po kalojmë të gjithë bashkë, jo të zgjedhura nga ne, por dhe për shkak dhe për një arsye më tepër, sepse ky rajon nuk ka qenë asnjëherë një rajon shumë i pasur. Situatat ekonomike, problemet ekonomike, papunësia, largimi i të rinjve mbeten çështjet tona kryesore. Nga ana e tij, ministri i jashtëm Bujar Osmani theksoi prioritetet e politikës së jashtme të Maqedonisë së Veriut, siç janë marrëdhëniet e mira ndërfshinjësore dhe integrimi në Bashkimin Evropian, si dhe foli për sfidat dhe potencialet e samitit të ardhshëm të Sofjes. Përveç projekteve dhe iniciativave të shumta, i prezentova dhe ambicjet tona për të hapur pika treja kufitare me fqinjë, si një instrument për komunikim më intenziv dhe më të lehtë në rajon, potencova iniciativën për hapjen e një qendre rajonale për dialog të quajtur Forumi i Prespës, një platformë për promovimin e fqinjësisë së mirë dhe për zgjidhjen e çështjeve bilaterale, por edhe atyre ndërtnike, por gjithashtu në një forum nga i cili presë që të dalim edhe me iniciativa të reja autentike të bashkëpunimit rajonal. Bregu dhe Osmani siguruan se nga pozicioni i tyre do t'japin kontribut për rritjen e bashkëpunimit të shteteve të rajonit, të cilat nuk mund të mbjetojnë as ekonomikisht, por as kulturalisht, nëse janë të vetme duke ndjekur modelet nga shtetet e bashkimit evropian.